Jam i fort, jam rrot kari nga trut. Nuk jam i fort, po jam kar në tru. Jo, ti je komplet kar. Komplet kar jam, e di. Ti je komplet kar i lodhën që nuk je pak më kar se mu. As i kar i 80 vjeç që është i lodhën as me kamagra me viagra nuk çon. Thash, unë kur të bin burr kam me ra dhe nuk do të dal më, nuk do ketë S'kam si dal. Po arsyeja, hajde, për çfarë krime po të bësh? Arsye? Nuk tregohet arsye kështu. Arsye emigrimi. Kur të bi, nuk dal më, nuk bi unë burg për vjedhje motorrash. Ja kam qirë rëp në që të thënë. Po ti kar, gjë shok ju këtu. Do të fjalë do të thotë gjë. Ti nuk je për burg fare e para. E dyta, puna jote në burg, a ç'a bën? Mos a gjë të mëndë. Lan çarapa. Puna po kar, unë burg pa tem komandoj. Lan çarapa. Në motër në burg. Do jem me mo gangot e burg, do rrot kari, do shkoj në burg të rri me po, normal që burgjesh. Do laj çarapa në burg, do rri me mo gangsterat e burgut. Komandim sektori. Asnjonin sektor pa dal me lehen time, rrot kari. Ku me dal? Karcet thika në fyt, kar, 2-3 veta të pilosur. A bon ti? Me gojë. Po po pra kar, se do rri me mo gangsterat e Shqipërisë. Thash në burg, kur të shkoj atje do rri me mo gangot që ka Shqipëria. Sigurisht, po, po, këtu, këtu. Dy therje direkt, rrot kar. Ne sa më shumë plak në vesh. Pam, pam, pam. Ni pa çordona doli, more mut, mos ha mut më. Shlegu ndrotem. Kur ti me ran burg, o bythshi muti ty, ty ta të hajnë shpirtin, ty të rrafin fort se je dhe i madh, o kar. E, e, ka, ty, mu, unë të kam thënë ty, unë jam trup i vogël, mu edhe me më rraf, nuk më rrafin fort. Se jam i vogël, o kar, nuk maj dru. Kurse ty më rrot kari ti ke problem. Se ty me të ardhë me të rraf, ty duhet me të rraf me lerë. Do të do të se je shumë i madh, do dru të fort. Ma mirë me të rraf sa me të qi. Pa. O kozak, o kar, a di ku je të pun, o kar. O ti me emrin Apokalips, që ke dhe me nivel, ta shi familjen mu më pirë, a dhe na dhijas ta shifsha motrën, në testo, pos, a ke lek, pos ta shiva motrën me ta pi gjakun, a e në i tip që ke dhe me nivel, ta shi grun mu më pillë. Iso për na dhijas, e shife, ta shi motrën, jam deri shtu, ta shi motrën, e di si më duken rëpër, rëp për dit menoj me jau shi rëp, për dit menoj them, për jetëshëm, po i ta shiva fisin goj, motrëshim, se kur t'ju hy, do t'ju hy marë, as një pidh motre s'ka me shpëtu. Juve dhe kalamajt e juj. Edhe kalamajt e juve kam jau shirë. Ore vëllai, ruj plumat, ruj plumat, se luftën e Mirë, do ta ngjosh. Ruj plumat do kur. Ruj plumat do kar. Ju shqiptari me shqiptari. E kem armikun të dera. Je me nivel ta shi grum pilla aq lek sa ke gjujt aty në TikTok, hajde mi gjuj, hajde gjuj për mua dhe ti shi rëp ty edhe gjujsave tuj. Ju shi motrat mu më pill. Ja fut diviz, ja fut diviz ka. Ja u shi motra se jam deri këtu, a kupton, nuk ka. Bi një herë më lufën. Po me ulshu allin, ja u shi fisin në pill. Me nivel, me pillin e motrës nivelit. I ikse ta shiva Na çove karin mo. Ja më rroj karin dhe ti ta çove karin. Byth shirë mundi. Hadi Nesa kur kam falje, nesa kur kam falje. Kush pa qa falje ma kar, ku ti kam kërku falje? Isha i birë, më falje. Ku ti kam kërku falje, gjorë, ku ti kam kërku? Si kalut, unë jam përfaku, isha promi birë, i kam kërku falje. Nuk isha qa po isha, isha i mërzitur, nuk isha i mërzitur. Po qa i mërzit se po, ku më ha kari për një gjëjër. Nuk ma kari për njëri të gjallë. Ma bani halal, isha i birë. Gjorë, rrot kari, ku ta gjetë kem probleme me njëri që ka lek. Ja marri tan lek, do kar. Unë, lutem Zotit, me më gjujt njoni që ka lek, me e marrë në qafë. Më vdek familja e marrë në qafë, për kokë. O Zot ruja familjen, o mara Zot ruja familjen. Po mi më ty në njoni që ka lek e të merë me vdek familja, o inshallah. O s'ka rëpte motra e marri me vete, o rrot kar. Ja shkri lekte e bëj që rëpte motra që t'i shpifen lekë. Ti t'han karin. O ja, fus karin goj ty dhe ati. Ti t'han karin. Ti edhe ti t'han karin. Ja, edhe ti t'han karin, qyre. Me demek që e donë edhe ti me hangra, po. Bishe në gjo këtu, unë kujt i kam thënë fal, që e kam shajt pa i bë gjë, i kam thënë fal se kam qenë gabim. Po për frikë nuk ma ha kari, pa rëpte motra këtë bëra 10 veta se ma ha kari. Anë gjënë, ja fusi 4-5 birra e rëpte motra më duken rëp si milingona. Na qave karin. Unë asnjëherë nuk rri esëll, po s'rri esëll unë kurrë, unë rri vetëm tap. Për arsye që mos maj kari për njeri. A di pse rri tap? Që mos maj kari për asnjë. Edhe rri tap. Se me nejtë esët... A dikush më dhimbet në shtëpi tane. Ë? Më dhimbet shtëpisë tane për ty. O nënë e motër, mos mos më dhimbset vetja ime, në Duhet me të zonë, si grup, shoqni, edhe me kap me të shirë dhomë fort. Ja pesë shok, me ta hup lokacionin e bythës, ti nuk je për me të rrej, ti je me të shirë fort, bang, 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 për me tra muti pi bythë. Po, mos ha mos të nalo dhe karin mo. Me të shirë, se lvirë kurë. Po, E, po, pasha kokën e familjes, bë me të pas herë për ballë ty. Ti Hajde herë në Tiranë. karin. Hajde herë në Tiranë tako, hajde herë. Po unë isha në Tiranë. Po, hajde, po erdhe, po erdhe, ka ardhur Po qa, unë e di. Ti nga... Hajde herë në Tiranë. Pasha kokën e familjes. Po nuk të torturova, o varikars, o frikacak, se unë të njoh mirë ty. Unë të njoh në sy. Më shif në sy. O sa mirë e një frikën ti më ka. Unë, Ti, o këzan, ke frikë me. Betona ata djem që i ki, a erdha si pësome në tret natës, ju erdha në Tiranë. Kujt i erdhe? Po pse më kara, më kishe hase mua. Pse thu pra s'vi? Unë jam të ardhë Shqipënia, Kosova, është vendi jonë shqiptar. Okej, pse- A, për kokë djalin më leve që të foli, do me mbaru aty. Hajde nesër, nisu në Tiranë. Prit shpejt, prit. Hajde nesër. A të foli shpejt, o vlla. Hajde nesër. A të foli shpejt. Hajde nesër, a vjet do të në Tiranë nesër? O narkoman, lem të foli. Or kar, a vjet do të në Tiranë nesër? A të foli, më vlla. Tani të Jo, mos fol, a vjet do të në Tiranë nesër? Hajde më takoj herë. Edhe një herë të pyes, lem të foli se du të mike truni, po do më një herë. Më më plasi kari, po ti këtu më bë presion Ka ti. pyeta, po ngjom edhe një herë thon. Unë, Kar, unë do të fal tamam ti më bë mua. Ti si kozak? Kar. ti si kozak, unë më ardhë në Kosovë, në Shqipëni, unë ty s'u ta ndaloj kur Kosovën e Shqipëninë, unë me me ta ndalu ty, oborrin tem, shtëpinë tem. Kështu që, sa për Shqipëni, kozak, jo ti, po kush kush s'u ta ndalon, se nuk është vend jot, unë më ndalu shtëpinë tane, a A kupton? po vjen i xhiro. E, Shqipënia është shumë shumë ka qef me ardhë, unë me harxhu lek sikur për dhoga si puna jote që ka ty, narkomana, kur, homoseksuel, djali i keq, djali i degenerum, bythshir, barikars, homoseksuel. Por dhonush bythsh. Po dava hapo, ky rrat kari, ç'a të bëjmë me këtë karin? Çallesh, me çallesh kena ne, çallesh ka ky kari, si ja. ja. I ka hall qefi, jo shoku. Hmm. Çfarë halle ke ti? Më qim byth? Lek ke? Familje ke? Kalama ke? He? A i kira pishman se i martu si e bythshir dhe me të ku po si homoseksuel, a qa? Qa kite? Çfarë halle ke? Ha trego hallet e tua, çfarë halle ke ti? Të ka dhënë Zoti dy djem. Ke nuse, ke nonë, ke familje. Hall ki vëlla ti se ty të lun pyra bythës si pederaski që buçi akoma mbyll. Unë ti di ti si ka të kërv. O ti di ti si kërv. Mora, Ballkari, o çuna, s'ke ça me i thënë, o çuna, budallaj, do të më hap rrugën. Ja byth, shires. O ja ty. Po mirë, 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 okay, okay, mirë, mirë, okay, dakor, mi the tash të fjalë, jena në rregull. Okay. Po ty, mirë, mirë, okay. Po ty më dha, atë a atë vjet turp mër kokra laskari 40 vjeç bab. Okej, unë, okej, mi thuj ça dush. Por i kam të nxezat e tën botës. E tlum kari. Ty mër, po ty mër, atë vjen turp 40 vjeç. Të ma babi me tre kalamaj, ma babi ty, ma babi dhe dashnoret e tuja që ke ti, o, kokra laskarit, Stop. e të marrin lekët, atë Jo, jo. vjen turp, atë Mirë, mirë, vjen turp. mirë ma nisi llafin. E Plaku kuptova. tat, plaku tat, miqët ma Okej. ty, ma Babi- tre kalamaj, ma Mirë. familjen tate, Mirë. po ma dhe dashnoret e tuja, Jo, o dashnoret, kokra varikasit, Nusën 40 thuj vjeç direkt. burr. Thuj, thuj nusën. Direkt thuj, sa s'm prek mu. Jo, më po s'përmeni unë. Po ti kofsh bektesh e merr vesh. Kozak braç. Jo, jo, femra tjera, të dash, jo, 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 nuse, no shok. Femra nusja tjera familje, kanë s'ka s'ka familje. femra tjera më vëlla. Po, ti, Ti! ti më kokra kurvarit nuk e. Ti! Ti je kokra kur, ti shi dhe gomarin mashku, ti shi dhe gomarin mashku. Kur, jo shpejt. Ti je kokra kurvarit, ti ti kesh ti s'ke lanë skarrabin pa fut Unë e karin, di. o, o kar djalë. Kozak, foli me Jo, radhë. fund ty. Ore, Unë kam pjellë, o o kar. pion, o pion, o kur, Apo jo. unë të kam pjellë ty. Ti ke Ka marrë ai si cani 7000 euro, 8000 euro nga Jo WhatsApp. 7000, që edhe 7000. Ti ka marrë ai si cani 8000 euro kur t'kish nga lek, WhatsApp. Po ku më ha mu kari për 7000 Qa euro? lloj kategorie je ti? Po ku më ha mu ka... Po ku ka femër pill motre që merr mu lek o kar? Ku ka femër më pill motrën në botë me marrë mu lek. Po mos kishe lek, s'kishe atë gati. Qyqyr, Po ja shi motrën me qenë Po, kosa. Rihanna, Angelina Jolie, po ku më ha mu kari me i dhënu një femre lek, o kar. Ta kanë pi qakun më rrot kari, kanë fut shirin sekond. atë shnej. Ke lënë vetëm në për femra nga 100.000 euro. Qyqyr o TikTok u bone me nuse. Bone lek, bone gru. Po normal se s'ka gru që të merr pa lekërët. E, i shkret, edhe i shkret. Po pa E, lek i s'merr kush. shkret, edhe i Pa shkret. lek, kush me të marr? Po Kush të me të marr? TikToku. Është e vërtet, o vlla, gruaja, familja, nëna, as nëna e baba, kam thënë unë. Edhe nëna dhe baba, as behia s'm ka pas dash kur s'kam pas lek. Kar, as behia s'm ka pas dash kur s'kam pas lek. Thoshte E di. ënda ti e vetëm bela. Koma nuk dojnë ty. Akoma nuk dojnë jo, rë, më dojnë shtash. Rët kari, tani kushtoj shumë. Kushton Nuk shumë e di shë ka. kapili. Ama mirë, baba, Ta futi, ja futi ju, ju qifsha motrat në pjesë, të ka futi mu. Në gjë, në gjë, debat. Na jena këtu Top Channel. Ti gjunën gjuj. Po jo me dorë mu prek. Me dorë mu su prek. Po dashtë ma fut karin, ma fut dorën kar dhaq. Po, ta fus karin, vllai, direkt. e. Ja ma fut dorën kar dhaq. Po ta fus karin direkt, s'po të Ore, në gjë, ama Jo, mirë me vetëm të majt, fol. ama mirë me të majt. Faleminderit, ama mirë me të majt. Baba që ja lën pasunin kalamajve, a o ose aman magjia di Luan, o, o, aman. Ore, Jo, jo, tani them vetëm o, atë. blen hatri, o më rëp shtëpie. O Pa djem, blok. O, ju lutem, ju lutem, herë dy, në dorez tani, ju lutem, a, mjeta hatri, më rëp shtëpie. O i gru, po në 200 euro, do dalim Tiranë të bloku. Bezqirë. Shkash, kapit, pam, bum, ik, maroj. Dhit gjy kush doj biliona. A ti ki dado? Ha? A i ki dado, a? Jo, jo, do, do. I edhe dado. I ke edhe dado, kam informacionin e sekrete inside, që ka i ke Ja edhe mos ta marr dadon ta nxjerrë tash më vari ka. O, na thirin fili, fili, Ato me. Tash ta nxjerrë dadon, ku më vari ka. I ke edhe dado. E se kur pranoj. Lipsi. Ta futi karin dado. Tani do të vinë dado të une, kozak. Shife dadon shtash mër kokra laskarit. Shtash ta nxjerrë Ku është tash. dado? Ku është dado? Po shtash ta nxjerrë. Po iki dado. Ta Ore, kam bllokova. informacionet sakta sa ki pagujt lek dados. Ore, lips, kishe shkuja kishe marrë rrogën dados, edhe ki lënë te plaza. Shënë e nxjerr dadon shtash. Ore, ka, ja ke marrë lekt dados, i ki harxhu kur. Ki shku ki blet mall për hund. Ka digjeneru i se ta shiva motrën të jërëp shim, qa më ka digjeneru ky. E, se jam live edhe ngjohesh. Pash zotin, se më shmenët, ka ik dadët, ka ik dadë. Hapje pak dhomën, nxjerrë dadën, ku është? Të lutem. Po nxjerrë më një sekond dadën, vetëm sa ta, vetëm një Iki sekond dado. nxjerrë në gjumë kështu, mos fol. Iku dado. Nxjerrë ku është? Shive dadën ti, është. Iki dado. Ku është? Te ta bije, Kozak. te të bije qysh kja e mira për lotë. Hi! Hello! Te ta bije. A ke kar. Ciao! Hajde, Nuk është Nuk ishte dado. Ar vari kar smuti, ar leken. Po nuk ishte kjo kur. A e pe datën. Nuk A e ishte pe kjo. vari kars. Ka marrë dhe shoferin. Vje shoferi, o kar. Nuk ishte kjo dado. Nuk Ha? ishte kjo dado. Po më vdek çuni, o kar, për kokë të çuna. Është lluk automorat, jo kar, kjo nuk është dado origjinal. Kar. E më kar ke dado automorati aty, po ikë më vëlla. Çfarë dado? E pe o çuna, shash. Sha me ju thanë më o çuna rëp. A këto kam Jeni 1300 vet. Imagjinoni kozak 3000 kam unë. ja unë shkarin. Ja unë shkarin dhe ti me mu. Edhe ti bashkë me mu. 6000 6000 bolë dhe 3000 kara. Gjë kozak. Tani e, në gjej sekond, o kar, kena 2 orë të uzi, u bëm gazi botës, më jena shok, më dhe, që të bëm, Çfarë shok je ti ore? Po le më rast se kam hëngër. Ku je ti shok ore? Po ik mos mos ma çaj trapën, ik mos ma çaj tubi, ku kar je ti shok ore? Njëri keq më kar s'kam shit kur më kam 7 vjet shok, kur. Ti nuk shet ti t'jep fal. Ti nuk shet ti t'jep fal. Po kur t'kam shit i herë ty? Ti pa Po, lekë. leken. Kur të kam shit unë ty? Po çdo herë o kurvë. Po s'kam shit kurrë jeta ime edhe pse je për të shit. Free. Ti je djalë për të pren bes. Je djalë për të pren bes pa pik menimi. A jemi të Unë s'kam pren nga vetja Ja, ime. ja, i- A kupton? i- i lalkove, Ti je ja, për të pren bes, ti je me të marr dhe me të vra vet. A jeni të A enxhu kupton? kurvën? Qa prerje në bes, me të thirr e me të vra vet. Kurvën. A kupton? Po shembi kush është ky? A shembi kush është ky? A kupton? Kështu tipi je ti. Po unë nuk Okej, mirë. nuk merrem me këto, nuk e bëj më këtë gjë se Okej. Shisha motra, se bëj dot këtë gjë. Okej. Tash me e di se më vrasin, me preti kanë bes nuk e bëj, as hasmin se kanë pre në bes. Okej, Gozar. Pre janë bes, është shumë e keqe. A tu më të diçka? Po. Faleminderit Zotit i ki punë të mira, po. Shyqyr Zotit, Shyqyr Zotit. na leo Zot, veç ne të kena, rëp, se jena mirë, mashallah. Pa tre vetëve ke qenë jo mirë. S'ke pas lek, po s'ke pas luks, s'ke pas Shaj sa kam pas, i kam shijur. Kur s'ke pas, ja ke fuj karbyt, i ke marrë një 500 që aty këtu po le mirë, gjë mirë, për muhabetin. Po gjë mu. Ti që dy vjet ki, ki kap na i lek për TikToku, u po bytha jote me dado. Mama mia, respekte. U po bytha jote me dado. Lypsi TikTokut u po me dado. Ti lyp edhe O, i kar, jep në gjo, në gjo, Imagjino kush u bo me okej, dado. okej. Amarove, Respekte. Okej, amarove. O rëspi. Po mirë pa dakord, amarove. Par Okej, shoferi amarove. do ti. Amarove. Edhe beton pa Or amarove, Jo, s'mbarova. Ricard, amarove, Po, mirë, kontra respekte. Laskar, amarove. Jo, jo, gjë gjë shpejt. Po amarove, ma të flasu, Jo, jo, një prit, minutë. prit, prit, prit. Unë o kar, Jo, jo, unë o shh, kar. prit ta marrim Qo, muhabetin në fund, Po ore, që qo. pra, unë nuk Edhe kam të shoferi ardhur që veç nga ti, TikToku. Edhe shoferi O, që kontra ti, o kar. Po do t'i marr pra me plas, o kar, se Po ti ta me kar. plas ti, me plas shumë laskara si puna jote. Ku- Do ku ju varu plas. O kar, me mes të Sa i ti shofer, për të rri, si karin aty. A di Me për dhe po- para mrapa, unë Ti- dal edhe me smarti, shi motrën, dal edhe me Fiat Punto, ja shi motrën, jam tip që dal edhe me Lancia Y, hypi me qa makine të kem para, a kupton, nuk jam tip kështu. Po shoferin jam të e marrë për porth. Më do Jo, nuk e të marr shoferi për port. për porth dhe për porth. Jo, Gozar, unë i di pse e Po bën jep shoferin. tap, madh ti jap, ja, jepi makinën. Jo, Gozar. Dy, qirë. A shef ti si manipulon, a shef si a shef si manipulon ti ke njerëz të tu për shofer. Po, du shofer, bish. Jam Nuk ka kozak, o kar, jam njeriu Nuk ka më i shoferi. famshëm në planet. Nuk ka a shef shoferi. çfarë fytyre Nuk ka kam. nuk ka shofer jot. Jam kozak, o kar, Nuk jam ka njeriu më i shofer jot. famshëm. Unë i meritoj lekët nga Nuk ka populli shofer se jot. kam dhënë jetën për këtë popull. Nuk Më kanë ka marrë shofer peng jot. për këtë popull, shtu o kar. Më kanë bë 2 Po. milion zeza, më kanë vënë 5 milion herë tritol të shtëpia e në për gjona për këtë punë audiencë Ore, këtu Kozak, për do këtë shpejt, popull. do shpejt. O kar, unë i meritoj lekët se kam derdh qa, kam rrezikuar Meriton me lip? në kar për shtash. Meriton me lip. Meritoj lek, Pa, janë të meriton marrë me lek, njerëz që s'ka hallë. lloj, lloj, pill motre, jo unë, kam 7 vjet tu e legen muti se ke flet me mu live në për Instagram e qa Ka lekësh flet me fitoj ty unë. po të kam qin kreva, tregoj Po publikut. të kam shi unë ty. E, a shihni pederi, Kam a shi shihni. në gjumë. A shihni pederi. A, Anxhan, kam shi në gjumë. A shihni pe i i Kam shi në gjumë e se ke marrë vesh ala. Nuk ti qes video do të shih ti më kozak. As unë nuk t'i qes video, të kam shi A aty shihni në Saran. pe si çka frika, a shihni? Në gjumë të kam shi. E gjum. Pse Në gjumë, në gjumë. kush është shoferi? Na trego kush është shoferi. Kush i ve kur të vi? Unë e di kush është shoferi. Unë e di shumë mirë pse e ke marrë ti shoferin. Unë e di pse. Shoferi nuk ka shoferi. E, Ti ki. A, o bishe, apo më lere vërrati se, o dak, unë kam piti, po më gasmo, më lere atë se s'du të Ja zgjidh. shef ky sa është i pabes, edhe ku ti je tu fol Po më lere më dak, ure, se po më cën... Ma Na lere, kara ki piti ore ti kar, Ah, po gjë shpejt. Nuk pret më timoni, ma vesh drejt, na lere ato. Unë e lëshoj fare. Po na lere, vllai. Unë e lëshoj fare të Po di sa çfarë po ti e lëshon, po jo me mua, o rrot kari se se Jo me ty se lëshoj, jo. Ty ty të kam Çfarë kema, unë e di që je frit kari, e lëshon, jo, bish. Jo me mua se kam hëngër bukë të shtëpia jote. Por e mirë nuk kam hëngër Me bukë. mu të të kapesh o kar, më lere atë. Po pse s'fleti herë mirë për mu me ja qifsha rë, vesh për keq. A thash ndonjë gjë të keqe për ty? Po ke na çave karin o vlla, u bë i orë o vlla. Ore vëlla, unë foli Po pse nuk fleti herë mirë më vlla si shok? Ti çore flas mirë, problem të falas. O njerëz, A do të flas mirë unë për ty? e merr shoferin, është e vërtetë. Jo, jo, do të flasëm mirë për ty. Unë flas mirë dhe flas fleti për E, kokë. e, Për kokë plakës që më le me fol, për kokë dadës, më le vetëm 10 sekonda. Kozaku ka djalë i mirë, Kozaku ka dadë, Kozaku ka vill, Kozaku merr edhe shofer, po kush është shoferi? Unë i di gjitha gjërat sekrete, shoferi është shirë si Kozaku që ja ka humbur virgjinitetin në pyll. I kam i përke dhe kërë, ata shoh kozaku me shofer kurva. Ja kush është ky kurva? Ja kush është si zorbi si si Rëpte mo, Okej, okej, ti ça dush isha me thënë si karë më dhe budalla. Si gëzohet kurva. Kozak Ka natë për për në marrë E, në gjë, në gjë. Okej, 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 jena më rregull, dakor. Dakor, Si kozaku. Kar. Dakor. Dakor pra, dakor. Një minut. Dakor. O vlla, a shef në njërë vetën pasqyrë më vlla, je, je 38 vjeç djalë. A jam 38 vjeç. Jo, mos e shaj, o kar, se s'pa leje 37, më fal. Prit Maro. Jo, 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 o kar, mos më të shaj. Mi di vjeç e mirë o kurvë. Sa herë, pa shko kalamajve sa je. Kam o kar dy vjet e gjysmë para te jo kurvë. Ti dy vjet e gjysmë si jam unë me karen, kam Ti je, ti je me të meta, ti ke met 15 vjet, ti ke met për pubertet. At at lesha e ki ti këtu, unë e kam bythë mos më rruj bythën. Nuk Pa shko, e, 35 vjeç je ti. ja. Si bën kar se di. mos Si e bën kar që s'din kurva sa vjet që jam unë, ki flejt me mu, të kum knash, të kum asirat, ta kum obligacioni dhe s'din me demek Ta, sa. ka fle, kam flet, jem, rëps kam flet me dy se ti ke flet në dollap o zemra vllai. Zar, do me. Ama e, pa shko familje si u fusja në dollap më kare. Gënën. Të vdekshin rëps si të nxeshin dollap e ti. Djali. Nënë e motër! E, mirë. E jo. Zepe, mirë, okej. Në gjej sekundë, se nuk du me folë, se o bishe, e shef plaku live kari. E se Plaku- ndjek plak. Plaku këti të shtu ndjek e kari. Plaku jam live, o kari. E shef plaku, thot shia rëp, qa kari kam bë, thot. Jo, a çam a çam dha plak Kar i ke bjem. Mos u mërzit. A çam ka thënë mu baba jam. Kar futi plaku jot e kar nxorri. A kupton? Do plak jo shafuti kishta. Po plak jo ti futi kishta do të kozaku. Po me kar po, do kar. Rëp, çka e fort. Kar futi e kar nxorri. Jo ti futi kishta e shatol. Kar. E, qa të thosha? Nënë motrë, me. Edhe Mirë. kozak. Jo, vetë, jo, vetë shkaj, si isha të, se, se tani u kujtova. Edhe Zebe në familje, zebe në familje, që kur i pi dy viza mall, nuk je tipi më paranojak. Për kokë kalamaj, po për kokë djemve. Po mas mirë, mos thuj tani gjasme sikur s'ke pi asnjëherë, mos zebe kalamajt këtë rë. A kupton, mos i Po, po kisha. kalamajt buket jat, mos ja shira. Unë s'jam as prift as hoxh. Po. Me pas A ke pi mall ndonjëherë? Kaq du me thë, bjeri nga Kina, se se kupton plan. Zidhi djalë në rregull, në kryrën me ty, o ka normal që ka qenë mallist me i kodime. A ke pi? Jo, kam qenë në kishë në xhami, po normal që kam pi, o kar. A je paranojak? Vjen e dy të futa në dallap, po dhe qa problemi? A futesh në dollap? Jo, në futa në kamin, ku, ku ka bira fut më? Po tak pash. Problemi jam ku E. futa më, vëlla. Po bishe, po të them, po pive mall, o çuna, juve që pini mall. Nuk keni rastis Po është ma ndonjëherë pranon trup, jo kar. me pi mall me një tip si ky o shok. Mos ju raft, mos ju raft, mos ju raft. Ore, mirë, Kërkon vetëm çudira, dollape, okej. gjëra. Tregon ti mu diçka tani. Pse los bixhoz? A di që je cop cop për momentin. Kam Pse i lë në kelek bixhoz? Bixhoz unë. Po. Kam Në los tokë dikur. djalë, s'e ke bixhoz, Jo, kam los dikur bixhoz, po tani s'kam los mo. Për kokë djalit në vdek çuni s'kam los. Ka pse të ka pse të ka hit Po jo, dikur kam los. Nesër kam me los bixhoz live. Do jem te kazinoja më e fortë e mo. Jo, jo. Betoj që s'ka qitë behia për shtëpisë për bixhoz. Barrat kari. Amare kurv, amare kurv, a kësa. Atja shaj me rë. Ti bën ç'a dush vëlla. Makari mu, Pra, ha, po shumë thuti mu. Atja shaj me rë. mu, mu, mu makari, mu makari shumë. Për që rrujnë e karin e qa bën ti? Jo që, O, peshinci. Jo, dërgat. Ku je më bisha? rrujnë e peqencik, atë s'ka ona ime, se kjo është bëzqirë, bravo. Mirë je tani. A ku të ne gocër? Si bon me demek heteroseksual, po pse du Mos më shajni, se vallaj.